Jemi mbledhur për të disatën herë që të ngrem bashkërisht zërat në kupën e qiellit e të tundim dheun. Kundër reformës klienteliste në arsimin e lartë që vafëron universitetet publike për të privilegjuar privatët. Kundër efekteve të privatizimit të jetës universitare publike që ndihen prej vitesh. Kundër rritjes së tarifave, gjobitjes së studentëve për provime, kundër dhunës së burokratëve universitar dhe së fundmi edhe kundër dhunës së policisë së një shteti privat. Jemi këtu për të ngritur zërin, jo vetëm kundër reformës në arsim, por kemi akoma i problemet të madhë, tjetërsimin e ambienteve të fakultetit tonë. Sot, pas një viti, duhet të kishim një projekt për fakultet, por sot gjendemi përballë një heshtje dhe asnjë hapi konkret. Ndaj sot, ne jemi këtu t'i bëjmë e dje kryeministrit se afati është kelur dhe premtimi nuk është mbajtur.